Balmer, që ka bie në sy, mundet edhe është i vetmi që ta qëmë pak mallin e një shqiptari. Që ka bie në shumë në sy, në top 10 në njerëzve matë pasur të botës, është që nuk është eraditur asnjë femër. Sot kemi me fol për 10 njerëzit matë pasur të vitit që e lam pas vitit 2023, edhe pse nuk është Bill Gates i pari në list. Gjatë vitit 2023, magazina Forbes e ka radhitur Bernard Arnault dhe familjen e tij si personin më të pasur të botës. Arnault e drejton kompaninë Moët Hennessy Louis Vuitton e njohur ndryshe edhe me shkurtesën si LVMH. Arnault me kompaninë e tij LVMH tashmë ka arritur të krijojë një perandori prej 75 brendeve të veshmbathjeve dhe kozmetikës që i shet në për gjithë botën. Arnault në vitin 2014 ka pasur vlerë 33.5 miliard dolar, ndërsa në vitin 2023 ka arritur me uradhit i pari me një vlerë prej 211 miliard dolar. Ai është 74 vjeçar, jeton në Francë, është i martuar dhe i ka 5 fëmijë. Njeriu i dytë më i pasur në botë, njëkohësisht edhe i preferuar i jam për këtë vit, vitin që e lam pas 2023, është Elon Musk. Musk është pronari i disa kompanive, SpaceX, Tesla, SolarCity, Tesla Energy, Neuralink, The Boring Company dhe Twitter, Twitteri tashmë veç ja ka ndru emrin edhe ja ka lanë veç X. Elon Musk është një prej aty në njerëzve që kur janë gënë idenë, thumë vete se çka është të menu kë njeri, a çka është të thonë. Në anën tjetër, a i vazhdojnë veç me ta dëshmu ato si çdo ditë po e menën me e bo, sepse veç shkën edhe e bënë. Edhe gjithashtu e ka guximin me shprej publikisht krejt ato çka aje mendon edhe në momentet kur nxit masë shumë të reagime në gjithë botën. Nëse e sheni në vitin 2014, Musk ka pasur vlerë 8.4 miliard dolar, ndërsa në vitin 2023, a i vlenë plët 180 miliard dolar. Nëse e shojmë grafikën, e shojmë që Musk ka arritur mësë shumëti në vitin 2022, kur ka arritur vlerën prej 219 miliard dolarve. Ai është 52 vjeçar, ka diku 19 fëmijë me 3 gra të ndryshme edhe nuk dihet aktualisht se a është single ajo. I treti në listë për nga pasuria për vitin 2023 është radhitur Jeff Bezos, pronari i Amazon. Amazon është një market online ku gjenë gjithë shka që të duhet sa i përket teknologjisë apo edhe seneve tjera që të duhen për me i ble. Në vitin 2014, Bezos ka pasur pasuri prej 32 miliard dolarve, ndërsa në vitin 2023 këtë pasuri e ka arrit me bo 114 miliard dolar, duke u radhitur i treti për nga pasuria gjatë vitit 2023. I katërti në listën e më të pasurve të botës për vitin 2023 është Larry Ellison, 79 vjeçari i cili e ka në pronësi kompaninë më të madhe softwareike në botë Oracle Corporation. Ai në vitin 2023 ka në total 107 miliard dolar. I pesti edhe i gjashti në listën e më të pasurve të botës janë personat që viteve të kaluara kanë qenë shumë analt në listë. Janë Warren Buffett edhe Bill Gates. Buffett është i radhitur në vendin e 5, i cili është biznesmen dhe filantropist i njohur. Në vitin 2014, a i ka pasur një vlerë prej 58.2 miliard dolarve, ndërkas në vitin 2023, a i ka pasur vlerë 106 miliard dolar. Bill Gates në anën tjetër është pronari Microsoft, ka arritur që prej 76 miliard dolarve që i ka pas në vitin 2014, të arri një pasuri prej 104 miliard dolarve në vitin 2023. Numërin 7, 8, 9 dhe 10 në listën e njerëzve më të pasur për vitin 2023, e nxajnë pastaj Michael Bloomberg me 94.5 miliard dolar, Carlos Slim që është bashkë me familje 93 miliard dolar, Mukesh Ambani që është nga India, dhe është njeriu më i pasur në Indi, 83.4 miliard dolar, Steve Ballmer më pastaj është i fundit me 80.7 miliard dolar. Ballmer, që ka bie në sy, mundet edhe është i vetmi që ta qëmë pak mallin e një shqiptari. Kështu që unë shpresoj shumë që në vitin 2024 një shqiptar me qenë listën e top 10 njerëzve ose 20 njerëzve ma të pasur të botës. Çka bjen shumë në sy në top 10 njerëzve ma të pasur të botës është që nuk është eraditur asnjë femër.